Mirëse keni ardhur të gjithë. Welcome everyone. Jemi mbledhur për të lavdëruar Zotin dhe të përkuar emrin e Tij të shenjtë. We're gathered to praise God and to worship His holy name. Nuk duhet harrojmë asnjëherë. We should not never forget. Se Jezu Krishti. That Jesus Christ. Vdiq ditën e premte. Died on Friday. Por u ringjall ditën e djelë. But He resurrected on Sunday. Dhe që nga momenti që ai u ringjall. And from the moment that He resurrected, ne jetojmë në ditën e ringjalljes së Jezu Krishtit. We live in the day of the resurrection of Christ. Në qoftë se java që shkoi ka qenë trazuar, if the week that you passed was you had troubles, sot është diell. Today is Sunday. Dhe ti mund të përjetosh fuqinë e ringjalljes së Zotit tonë. And you can experience the power of the resurrection of our God. Fjala e Zotit thotë. The word of God says. Romakët 9 Romans 9 më fal 10:9 deri në 11. Romans 10:9-11. Sepse po të rrofesh me gojën tënde Zotin Jezus dhe po të besosh me zemrën tënde se Perëndia e ringjalli prej së vdekurish, do të shpëtohesh, sepse me zemër njeriu beson në drejtësi dhe me gojë bëhet rrëfimi për shpëtim, sepse shkrimi thotë, kushdo që beson në të, nuk do të turprohet. Pra, fjala e Zotit thot kushdo. The word of God says whosoever. Që beson atë. That believes in him. Nëse ti sot beson në Jezu Krishtin, if you today believe in Jesus Christ, ti nuk do të turprohesh. You are not going to be ashamed. Sepse Zoti do të përgjigjet ty. Because God is going to answer you. Ne dje kishim festën e flamurit. Yesterday we celebrated the Independence Day. Prandaj kemi vendosur të flamurim këtu përpara. That's why it's our flag here before. Unë do doja që të shtrim duar dhe të bekojmë. I want to pray and to bless our nation. Unë do të vaj të flamurin e vogël në simbolizim të kombit ton. I'll carry this flag. It symbolizes our nation. Edhe dhe le të shtrim duar dhe le të lutemi. And let us pray. Le ta bekojmë kombin shqiptar. Let bless our nation. Zot Jezus, ne vim përpara teje. Jesus Christ, we come before you. Edhe ne të falenderojmë për kombin shqiptar. And we thank you for the Albanian nation. Ne lutemi sot. We pray today. Dhe shpallim. And declare. Se kombi shqiptar. That the Albanian nation. Të përket ty. Belongs to you. Ne lutemi tani. We pray right now. Që portat shpirtërore. That the spiritual gates. Të hapen, to open, dhe të presin, and will wait, vizitën e Zotit Jezu Krisht, the visit of Jesus Christ, të mbretit të mbretërve, to the Lord of Lords, edhe të Zotit e Zotërve, and to the King of Kings, në emrin e Jezusit, in Jesus' name, ne lutemi dhe bekojmë kombin shqiptar, we pray and bless our nation, amen, amen. Haleluja, le t'ja përdoj të rëpëti e Zotit e kombin shqiptar, por tani që të shkundemi pak nga gjumi, do bëjmë rëfimin e fjallës e Zotit right, për vetën tonë. Right, we're going to declare the word of God for ourselves. Bëjni këtë deklarat me besim. Do this declaration with faith. Unë jam i bekuar. Unë jam i bekuar. Unë jam i begatuar. Unë jam i begatuar. Unë jam i shpenguar. Unë jam i shpenguar. Unë jam i falur. Unë jam i falur. Unë jam i talentuar. Unë jam i talentuar. Unë jam krijues. Unë jam i disiplinuar. Unë jam i përqendruar. Unë jam i sigurt. Unë jam i përgatitur. Unë jam i kualifikuar. Unë jam i motivuar. Unë jam i vlefshëm. Unë jam i lirë. Unë jam i vendosur. Unë jam i pajisur. Unë jam i fuqizuar. Unë jam i vajosur. Unë jam i pranuar. Unë jam i aprovuar. Unë jam fëmi i më të lartit Zot. Unë jam trashëgimtar i mbretërisë së Perëndisë. Unë jam bashkë trashëgimtar i Krishtit. Unë jam dritë e botës. Unë jam kripa e tokës. Unë jam fitimtar në Jezu Krishtin. Unë jam duke ecur në nivele të reja çdo ditë. Kufijtë e Zotit po zgjerohen në jetën time. Bekimet e Perëndisë po derdhen.
Unia një sukses dhe do të kosh sukses çdo ditë. Unë po rritem. Unë kam përparësinë ndaj çdo armiku. Unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon. Fryma e shenjtë është në mua. Fryma e shenjtë është mbi mua. Fryma e shenjtë është para meje. Fryma e shenjtë është prapa meje. Fryma e shenjtë është majtas meje. Fryma e shenjtë është djathas meje. Dhe fryma e shenjtë është rrethë qartë meje. Në emrin e Jezusit. Amen. Aleluja, dhe të shumë i të atëmë në zonë dhe të japëm nga ti emri të zonë. Nga ti emri të në shenjë të zonë.
le ti dorëzojmë Zotit jetën tonë, le ti dorëzojmë Zotit mendjen tonë, le ti dorëzojmë Zotit gjithçka që ne jemi. Aleluja, Zot Jezus, ne mi paratinim dhe të shendët, ne lutemi që fryma e shendët do të derdhe të bidesët, derdhe bekimin të të derdhe prezencët të me ne emër të Jezusit Zot. Ne lutemi për qita ta, Zot, i dashur që ndodhe Zot në shpirtët, ne lutemi për qita dhe zërët e motra, Zot, në kishën të në Zot, që janë të prekur nga virusit, Zot, ne duhet të shpallim, Zot, shërim në emrin Jezus, Zot, ne kërkojmë të momente që prezenca jote, fuqia jote, lavdia jote, do të manifestohet në trupin të ndo, Zot, ne jemi trupi ytë, Zot, në emër të Krishtit, Zot, ne dorëzojmë gjithë jetën tonë, Zot, në duhet të tuo, aleluja, Zot, dorëzojë zemrën tënde, Zot, dorëzojë mendjen tënde, mendimet e tua, Zot, aleluja. Ne nuk adhurojmë ndjenjat, ne nuk adhurojmë mendimet, ne nuk adhurojmë dhimbjet e trupit ton, por ne adhurojmë Jezu Krishtin, Zotin ton. Ai është Zoti ynë. Prandaj sot, le të adhurojmë Zotin, le të fokusohemi te Zoti, e të japim lavdi emrit të Zotit. Halleluja, Zot. The worker, promise keeper, love.
Thank you.
Thank you.
Yeah.